vështrojnë në heshtje në për kaltërsi, diçka në thellësin e zemrës, vjen duke më shtrënguar, dhe barishtja e thatë kërkon ca pikë lashi, në tingujt melodios, shpresën për ta gjelbëruar. Dhe zhytet aq i bukur, kujtim i paharruar, kur nën stërkalat e pendimit ju binda krijuesit tim, nga qasti në qast, duke u dashuruar në sejdën e gjatë që e dogji çdo zhgënjim. Shpërthej në plot nam, entuziazme djaloshare, dhe syprina liçenit vjen duke u dallgëzuar, më bëj o Allah prej atyre që ushtohet dashuria për ty, edhe atëherë kur zemrën hidhrimet e kanë gurëzuar. Dhe hum papritur, mendja e turbullt, i dhënë pas bukurive të solisura në arë, si re të zeza, kotësitë janë bërë grumbuj, duke harruar se në këtë botë jam thjeshtë një kalimtar. Në ekspozitën e jetës qëndrojnë fosilet e së shkuarës, të ndryshkura në përshekuj dergjen analet, në përqiellin gritek fluturojnë në turma fluturash, mbi qefinin e bardhë bien petalet. Gurgullon plot dashuri shatërvani për kujtimit, dhe daldat e satisfaksioneve gdhendin qitërsinë, dua të lidhem për jetësisht vetëm me Allahun, dhe të bredh krenar i heshtur brigjeve të gjithësisë. Dhe pas oreve të tëra nata me zuri, dhe djerset qurk tek bine, tek eci në udhë, tek tuk ndonjë re që lundron mbi kodrinë, dhe djerset mëftohen tek nis dhe fryn jugë. E nisa rininë me udhë filikate, në ditënetet e zymta të bukura gjithashtu, të stepura mendimet nga të artat akte dhe gjurmet e jetës që u gdhenden diku. Të shkuarën e trishtë, se kujtoj me ëndje, sytës dua t'i verboj me një copë e rësire, gjithnjë do ta insistoj ta gris atë kolomendje, duke u munduar të afrohem tek Allahu me ndonjë vepër të mire. Kur lotët më rridhin nga sytë e mi, për një qas mendova si kur të kthehen në dëbore,
përskthehen dot se janë nga mëkati pis I zi, nga padrejtësitë që ja bëra vetes, duke u zhytur në këtë botë. Por së ndesh në ikje bota e përgjumur, lumenjtë e kalte që vinë duke u turbulluar, e shëndritshme, plot name ndjenje vetmitare në besimin në një Allah të vetëm, të mërësisht I dashuruar. Se Loti digjet dhe dhembjet nuk shuhen, kur lexoj Kur'an plot mallëngjim, në vetmi I tretur, një heshje nise struket, në ndehje drithërimash në pambarim. Në hovin ritmik ndizet ëndërimi, petalet e rëna promovojnë vetëm zbukurim, por thellë në zemër për Allahun më ndritet dashuria dhe trishtimi aratiset në të shuarin përfundim. Diku përtejnë lëndinat e largëta, jehon përmallshëm ezani I bariut, me ngacmojnë në nënhuti në për të lajot e lagështa, pas një shiu në gusht, nis fladi I veriut. Në etjen primitive që dikur e dashurova, tek mbillen në meditim deri në pafundësi, përmalluar trishtueshëm në vargjet që shkrova, dhe anijet e imagjinatës lundrojnë në plot ëmbëlsi. Për mua, s'ka rëndësi se ç'hedh në letër. Thjesht dua ta derdh atë që më përvelon, vetë ndryshku I prangosur në pasionin e vjetër, tek përkundëm në tingullin që më përmallon. Dhe s'ndalem as pak nga barikadat e dështimit, tani jam endacaku që vuajtjet I përballoj, mos më kërkoni autograf në muajin e agjerimit, sepse adhurimit të Allahut kohën dua t'ja kushtoj. Se desha shumë unë poezinë dhe poetët gjithashtu, ti mbush me afshun për jetimet, një tingull melodios ta derdh diku. Si bujk I turpshëm, një qyp me ar me grure, ta krip në ar me mall desha, dhe në këtë shekull digital, me dhimbje ca vargje në letër derdha. Po s'dua ta le kur pa e përmendur, dhe fjalët e zemrës që shkëlqejnë më bukur se are, nuk ka kuptim jeta pa adhuruar Zotin, që është I gjithëmëshirshëm dhe shumë bujarë. Dhe me të padrejtë penën e lash, ti ndryshket maja në përtaci, si kundërvura kësaj kohe digjitale, duke shkruar biletër poezi. Dhe flenë akuzat varfanjake të një njeriu pa besë, pa nder. Diku më mbijnë revoltime të rollake që kur nuk kanë pasur as sa grimca vlerë. Në recitalin prekjes të dhjetorit, nisa të gërma në librin e pa përfunduar dhe të pashprehurat u fshen në metonimi, me padurim era e lehtë
mjekullnajen e zymt diku e ka internuar. Dhe kur dëndëm diku udheve, i impresionuar në heshje gjithnajen shkel, këtë me ngulm u zhveshen levozhgat e drureve, kur papritur loti vargun ndez. Janë të bukura kristalet e kësaj lagështire, që mbi ledina Allahu e ka lëshuar, por papritur më qanë zemrën vaj i një qupeline nga torturat që ja bënë në rrugën e Allahut për ta penguar. Dhe piklat e shiut që bijen mbi djerinë, me pahir e ndezin zjarin artistik. Ankohem i përmalluar në pyell kur zogjt nuk pipetine dhe lotët që spërmbahen dua të derdhen në Adriatik. Kur hesht në vetmi në shpirt i trazuar, papritur shprethej në vulkanet e meditimit dhe vargun e skalis krejtësisht i emocionuar, kur me të drejtën gjyrosen mendimet rreth krijimit. Dhe drita e Allahut pafundësisht të depërtoje në thellësitë e zemrës prej kohës të përveluar dhe muret prej errësire përjetësisht të mirënoje mendimet e fshehura, qëllimet e këqija, përjetësisht pra nga zemra dhe shpirti për të mi dëbuar. Kur fjollat e Deborës mjekren mastolisen dhe qizmet në përgjurmet i vulosen, një dridhje vetjake ndërgjegjen filloi të ma braktise. Se që vrapon me ngut jeta ime aq e shkurtër, dhe zjarit të viteve i hodha një tur dru të thata, ku stukën qastet të coptuar në thërime, dhe a thua, a do më vlejnë në atë ditë që është sa 50.000 vite e gjatë. Diku për tej largësive të zira në dhimbje, pendimet e kaltra shkëlqejnë aq përzemërsisht, përse vallë i le qastet të më rëshasin në dremitje, kur dihet se vdekja vjen krejt befasisht, o nënë e dashur, që me zemër dhe dashuri të zjarte, gjyrosur në kristale lotët nuk mund të presin, ndaj të lutem për hir të Allahut o faqehënë, me jep një urim me gjithë shpirt, që inshallah Allahu të më jap xhenetin. Më pëlqen të bisedoj me rezet e diellit, me fletën e bardhë, me shpezen, me gjingallat, më pëlqen të ledhatoj barin në lëndine, plot vrulli dashuruar, të fluturoj mbi andralla. Më pëlqen ta derdh fllatin e veriut, i mallëngjyer për tueshem në vargjet e gjata, më pëlqen ta dëgjoj këngën e bilbilit, si gjethe ledhatuar në krahët e herës, e rënë, plot dhimbje mes cungjishteve të thata. Më pëlqen ta përshkruaj me plot entuziazëm këtë ditë të bukur që po me afron me muajin Ramazan, më pëlqen të skaliten miliona përmallime që presin këtë muaj të shpërthejnë si vulkan. Nëse qastet me kaq përmallim kaluan, duke depërtuar thellë në shpirtin e ngjyrosur, plot me etje puthën zemrën e gërsuar, duke ndezur me vrull dashurinë për Allahun me dritë të baltosur. Në përdrit reklamat e jetës prej kalimtari, o dha hapin të merësisht i shokuar, dyndën ashpër dallgët e jetës prej kalimtari,
duke ndezur hapat në akullnajën e paralizuar. Pse kaq ashpër më ndezet poezia e mallit, në përdegje dhëmbjesh për lotëm i përmalluar, tek më dëpërton thellë drita e dashurisë për ty, o Zot, shpërthej në tekbir, Allahu Akbar, me zemrën e përveluar. O dashuri që zbërthell në shpirtin tim, që jetës time i dhe kuptim drite në shumë kërkuar, ndaj lotët s'mund t'i ndali për ty në meditim, i tëri dua të shkrihem për ty, o Allah i madhëruar. Sonte, kur si me përkëdhelje hëna rezaton të zbehtë, dhe lotët si në delir u aratisin diku për te i largësive, sonte kur eshja brithën e për të lajo prekëse, ku papritur që të sinë është dara viti ullërima e një egresire, sonte ku gjithçka që lidhur në penjtë një denese, sonte ku diçka me nga dalsi në zemër me kafshonte, sonte pambarim me qiltëson të rejzja e bardh dhe shpreses, sonte bindja në të gjithë mëshirshmin absolutisht dorësirë shpërtallonte, sonte u venit diçka në qiellin e zemrës papritur, sonte malli për pejgamberin alayhis salam dëndur më pushtoi, sonte ndërrova si ku ta kisha mysafir pejgamberin alayhis salam, me lotët e të përmalluarit me gjithë shpirt ta përqafoj. Sonte, sonte, sonte. Dhe ja djeli po fshihet pas reshi përmalluar, dhe rete grumbuj, diku leckosen, tek zbulojnë kaltërsite, brenda meje ndizet, ai vaj foshnjor duke u dritheruar, tek bredhin me përtes në liqen valet edhe mshurisë. Leht më ndez të tërin era e leht që fryen, coptohen në përjetim mendimet të dyndura në rësire, vërtet nuk më bën të lumtur ajo pasuri që Allahu madhuroj, ku shoh krijesën e tij që e mban dorën shtrirë. Le t'i shem mëshira murët e urrejtjes, ndaj sy s'dua të më shëndërohet zemra në një egërsire, dhe drita e arti edhe mshurisë për hir të Allahut, në këtë zemër të varfër, dua të më shëndritet. Dhe shatravani dritës diellore, që tësisht derdhet, mbi male në këtë ditë dhjetori, dhe mbi liçenin brillant të përgjumur, të kyqura në nostalgji kaltësi të dehen, tek ngrene me padurim si pari në ditëve të lumtura. Tërbueshëm, shpërthen plotna me shpresa lozonjare, aq ëmbël skalitur si natë me hënë, ndaj me maja të kishtenjve, prek ballin me djes mbuluar, plot dhimbje në zemër ka qelur të shtretën drejtare. Tërbohem në mendimin e për udhë që me përqafojnë, si dalgë oqeanike vinë duke u egresuar, godasin në heshje shtiza dëshirash që në zemër më shpojnë, bukurin të ndo Allah shpresoj në botën tjetër për ta shikuar. Udhëtoja i vetmuar përmes një pyllishteje, në nrezet e hënës për jetim i rallë, më ndese në zemër dalga një lirike dhe buza më dridhuj e stukur në mallë. Mendoja i heshtur tek kthesha në shtëpi, me namaz të mpresha në çatinë e vetmuar, dikur që ignoranca mbulonte me errësire, dhe tani që bindemi me vetëdije se askush përveç Allahut nuk meriton për t'u adhuruar.